dhe e zonjës Kusori me një kriminal, edhe aty nuk pranoj që pogodite gjithmonë zonja Kusori, se ajo absolutisht nuk ka guxu me fol, pa e marr lejen prej Zotit Kurti. Pra ju po e mbroni zonja Kusori në këtë rast? Si femën thjeshta ja ka qenë shefi grupit, është shefi grupit parlamentar të Lëvizjes dhe Vendosjes dhe e ka kryer një punë të cilën ju ka dhënë prej Zotit Kurti dhe nuk ka mund zonja Kusori me bisedu vet me Radojqiqin pa lejen e Zotit Kurti, se në qoftë se zonja Kusori kishë bisedu me Radojqiqin pa lejen e Zotit Kurti, sot ajo nuk ishte shefe e grupit, po ishte kishtjen e shkarkume. Dhe në këtë rast nuk po e shkarkon, sepse mandej i dalin rezultatet që ka e, me lejen e ti ka bisedu. Pse nuk e ka shkarku Martin Berishaj? Sepse me lejen e ti është bo. Pse s'po e shkarkon Rozeta Ajdarit? Sepse me lejen e ti është bo. E mandej ata dalin dhe tregojnë për të bëmet dhe për bashkëpunimin që e kam pas me Zotin Kurti. Dhe në qofë se Zotin Kurti dënë më u pastru pe këtyre aferave, le ta shkarkon zonjën Kusori, le ta shkarkon Rozeta Ajdore, le ta shkarkon Rizvanullin, zonjën Rizvanulli, le ta shkarkon gjithë ata të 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 kanë kesh përdu. Po atë nëse i bje shumë shkarkimi, kjo i bënë se shumë skandale. Le ta shkarkon ministrat të cilet kanë shkel një kushtetutën. Dhe në këtë rast në qofë se dënë a i mu fajcu dhe po thirët si profet, da i është i pagavushëm dhe absolutisht nuk e që përdor. Gjitha këto afera të cilat janë dhe të skandale janë në marveshje me Zotin Kurti, sepse ata Zotin Kurti është një diktator mes lidhjes vendosjes dhe grupit parlamentar. Sa e diktator? Po, ta, sa diktator? Këto e kom thonë, mas një muje, kur ka fitu mbi 51%, me një televizion, s'pe përmend emrin, sepse ne tani e kenema bojkotuat televizion si Lidhje Demokratike e Kosovës, nuk shkojmë, sepse militant e Lëvizjes vetë vendosje u dheqin atë televizion, asnjë mujë s'ka pas kur ka fitu Lëvizja vetë vendosje me 51%, dhe të media, është diktator, sepse asnjë minister, asnjë zëvendësministër, as këshilltarët e tij, absolutisht nuk munden me marë vendime dhe nuk mundet me bë veprem dikush pa lejen e Zotit Kurti. A keni ndonjë informacion lidhje me këtë? Po, sa kam informacion, sepse unë bashkë bisedojmë ne me deputete e Lëvizjes dhe Vendosjes dhe Zoti Kurti përmes Deona Meollit i dërgon mesazhat deputetëve dhe fjalimet e shkruar me të përgatitne se çka i shkruajnë ata dhe i dorëzojmë deputetëve, i shpërndojnë dhe ata patjetër sushëm. Kanë me lexu çato shka ja pra, kanë. Pra ata e kanë diskutuar komiteti. Me ju këtë. E kanë diskutuar me juve këtë. Deputat nuk lasun e emra, po unë e di sakt dhe po e thëm një të vërtet. Dhe në qopë të se, juve ju duke si e pa vërtet, mundeni me verifiku dhe me vërtetu. Shumë është e thjesht, se tek e fundit, unë nuk po flas diçka që ka nuk e di, edhe që ka nuk e këmpa me sy. Dhe Zoti Kurti është diktator në Lëvizjen vetë vendosje, sepse veç a i vendos aty. Nuk vendos as ministri, as zëvendësministri, as shefja grupit, po vendos vetë Zoti Kurti. Dhe për, pikresh për këtë arsye, qytetarët po e psojnë, dhe më thonë, këtë diktatur, sepse thjesht ka kriju një depresion të qytetarët, inflacioni rritje, absolutisht perspektivës për shofin të rritë dhe trejat e tona, që se cili prej tyne ka tendencën me lëshu Kosovën dhe me dalë shteteve të Evropës për një jetë më të mirë dhe jo për dëshirën e tyne. Se në këtë rast të ujën tjërë që kanë punësu, rritë numrit të punësumve, apo harrojnë që jënë regjistru punëtorët, se shumicën e rasteve ka pas firma që s'kanë regjistru edhe punëtorë, po jënë regjistru tash punëtorët për shkakos pandemisë që jënë subvencionu. Dhe në kjo qeveri tani e tjeshtë ma shumë shpërndon vitra për qytetarët tanë. Penzionistëve ja vlçon ka 100 euro, aty në krye familjarëve ka pak pare. Veprimi mirë i qeverisë në forma të ndryshme. Veprimi mirë është kur i hap vendet e reja të punës, kur i thith investitorët të e huaj më ardhë me investu në Republikën tonë. E veprimi mirë është kur energjia duhet me qenë e barabartë me thjesht me vendet e regionit spaku, inflacioni duhet me qenë me vendet e regionit spaku dhe mës me pas keq përdorim edhe korrupsion i cili po lulzon në këtë qeverinë e Zotit Kurti. Sepse Zotit Kurti në vend se me bashkëpunu me prokuror, me polici, me gjyqësi, tani po del dhe po imbron ministrat e vetë, kjo e ka obligë, e mi mbrojt, sepse me lejen e tijen, jë marrë këto veprime dhe jë mbo këto keq përdorime. Është qeveria që, mas shumë të tendera një bërimor, kanë dhonë qeveria e Lëvizjes vetë vendosje. Dhe kjo, kur i pët një tender një burimor, ju e dini se si i pën tenderat një burimor. Tenderat një burimor i pën me negocim drejt për drejt dhe nuk i pën me ankand apo me tendera publik, ku tenderi publik lere që e rrit konkurencen, po dhe shton kualitetin. Dhe tani këta kanë bërë krejt absolutisht në favor dhe në gjepin e tyne.
Shtu i të ta menagjën të lidat demokratike Kosovës, situatën në Kosovë. Qoftat të meveri, qoftat të inflacionit,